Partia në 7 kurrik në konferencën rajonale që u mbajt në Dubrovnik të Kroacisë, morën pjesë përfaqësues të shteteve të Ballkanit. Ndër të tjerë ishin kryeministri i Republikës së Shqipërisë e ai i Kosovës, përkatësisht Berisha dhe Thaçi, të cilët në fund të takimit shtrëmuan duart me ish-presidentin serb Tadić. Asgjë nuk zuri vend përveç vendit. Ata mbajtën thjesht formalitetin e formës së shfaqjes së tyre si zyrtar. Përmes punës tonë, ata vetëm sa sigurojnë pozitat e tyre të rehaqme. Vazhdojnë të në thonë se janë popujt tanë që urrehen e s'kanë se çfarë t'i bëjnë. Për kë flasin? Çfarë kanë arritur ata për të shtënguar duart mes tyre? Ndërkohë që ata cysin urrëti mes popujve tanë, ndërkohë që ata ndjellin përçarje të popullit tonë, ata i shtrëngojnë duart njëri tjetrit sikur përfaqësuesit tanë. E sigurojnë aferet e tyre private duke mohuar të drejtën tonë për demokraci e vetëvendosje. Përfaqësuesi serb, i cilve serb? I atyre që respektojnë lirinë dhe dinjitetin qytetar? Përfaqësuesi kosovar, i cilve shqiptar? I atyre që po u ashesin tokën në emër të ekonomisë së tregut për disa privat? Përfaqësuesi shqiptar, i cilve shqiptar? I atyre që tash nishin 10 pavarësi, 99 i mbijetuan të shtypur e të përshar, fajin nuk e ka populli, fajin e kanë ata. Ata flasin për luft mes popujsh, luft mes etnish, ndërko që luftën e kanë mes bizneseve të tyre. Ky regjim e ka humbur vetë lishmërin e ti. Ata rënë dakord për ndarjen përjashtuese midis Shqipërisë dhe Kosovës, pa dallim të brendshëm me njëri tjetrin. Në vend se të vini të akord për dallimet e brendshme, pa qëndruar në marrëdhënie të jashtme me njëri tjetrin. Në vend që të pranojnë shumëllojshmërinë brenda shqiptarëve pa na përçarë, na përçojnë duke prodhuar të një llojtin regjim. Shakat e rrugëve thonë, ishim më mirë kur ishim më keq. Duke në kuptuar këtu periudhën e socializmit të egër, kur e hetojmë përkundrejt liberalizmit të egër. Nga brenda, vjen si nevojë natyrore zëvendësimi i gjeneratës politike nga qytetarët e gjeneratës së re. Në një kohë kur vetë ëndrat e propaganda shpërngulljes në BE bëhen gjithnjë me kuptim boshe për shkak të thellimit të krizës së brendshme të BE-s, mundësia bashkimit të Kosovës vazhdon të na propagandohet si e pamundur. Si arsye na japin sërish BE. Në thonë që nuk ka ardhur koha, që situata nuk është e përshtatshme. Por kështu, situata përshtatshme nuk do të vi kur. Situata është sa ka që pjekur. Nuk duhet ta lejmë që të kalbet. Veprimi do ta ketë bërë të përshtatshme situatën, e jo situata veprimit. Domatet këtu i hidhen këtyre fytyrave të pa fytyra. Domatet përfaqësojnë aktin e refuzimit të përfaqësuesve tanë nga ne. Pa përfaqësim të drejtë, s'ka demokraci përfaqësuese. Ata nuk janë të denjë për të quajtur politikanë tanë. I bëjmë thirrje shqiptarëve kudo që janë, që ta realizojnë vullnetin popullor për bashkim. I bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve nga ato që janë, që të quhen e ta bëjnë vetë historinë.